shkruan Arlin Qori. Emisioni i reporti i transmituar dy ditë më parë në kanalin e 3 të televizionit publik italiana tha pak të reja në kuptimin e informacionave që nuk ishin bërë më herët publike në Shqipëri. Prapse prap ka arritur të trondisë jo vetëm opinionin publik në Shqipëri, por edhe qetësinë e Edi Ramës dhe enturazhit të tij. Arsyen kryesore duhet ta kërkojmë në mënyrën se si është strukturuar ligjërimi politik në Shqipëri në 33 vitet e fundit dhe si është ndërtuar legjitimiteti atyre që na sundojnë. Për shkak të izolimit më hershëm, por edhe nevojës për të pasur një pikë të largët dhe hamendësisht të panshme referimi në ligjërimin politik shqiptar, është ndërtuar një tjetër i madh. Verdikti i cilit ndan shapin nga sheqeri në debatet e brendshme politike, ky tjetër i madh mund të jetë një organizatë a shtet perëndimor si për shembull Bashkimi Evropian apo SBA, por edhe figura me autoritet politik dhe intelektual ose mjete të informimit publik. Çka e bën tronditës për Ramën dhe të tij, është se të vërtetën për lidhjet e qeverisë së tij me nëntokën mafioze, nuk e than kundërshtarët e tij të zakonshëm politik, por një media evropiane o perëndimore, një nga televizionet me reputacionin më të lartë në Itali më gjerë, ai vetë njeh lidhjet e qeverisë së tij me krimin e organizuar, me mënyrën si pastrohen parat në kullat e Tiranës dhe hotelet e Bregdetit, si financohen mediat kryesore të Tiranës dhe fushatat e partive të vjetra politike. Edhe ne e dim, madje edhe ai Rama e di që ne e dim. Prapse prap, sa kohë loja e dijes si tekst dhe nën tekst zhvillohet brenda gardit kombëtar, ai mund të pretendojë se asgjë jashtëzakonshme nuk ka ndodhur, duke shpresuar se mohimi i faktit të lakurisht do ta bëj popullin të vërë në dyshim shqisat e veta. Por ja që vjen një moment që mbreti mbet lakurisht përpara popullit që ka nisur të dyshojë në sytë e vet, i del përpara një fëmijë raj 3, që ja prish magjinë duke ia thënë vërtetën e madhe në sy. Shteti që ke ndërtuar është i përshkuar fund e krye nga logjika mafioze, duke nisur nga bashkëpunëtori yt më i ngushtë në Këshillin e Ministrave. Mbrëmë sot Rama dhe sejmenët e tij janë urvatur të hedhin dyshime mbi seriozitetin e gazetarëve të raj 3 dhe t'i konsiderojnë këtë të fundit si pasdaran të luftës së brendshme për pushtet në Itali. Kush e ndjek jetën politike e gazetareske në Itali e di mirë se reporti Rai 3 ka reputacionin si emisioni më i mirë investigativ në Itali, i përbërë nga një trup gazetareske për të marrë shembull jo vetëm në Shqipëri, por nga shumë vende të tjera të Europës. Rai 3 gjithashtu mbahet ende si televizioni kombëtar më pak komercial i Italisë, ku investigimet serioze dhe mendimi i kultivuar peshojnë më shumë se skupet dhe taktikat e pista për të fituar audiencë. I vedishëm për këto, Rama me shok po tentojnë dëshpërimisht të përhapin sa më shumë tym, duke trajtuar Rai 3 si të ishte syri TV dhe gazetarët e reportit si të ishin çimpeka. Jo zotri, janë vite dritë larg njëri tjetrit dhe pikërisht kjo është ajo që të bezdis sa më s'ka. Çfarë na tha emisioni Report? Afirmon që pjesa më e rëndësishme e emisionit kishte të bënte me Italinë dhe aspektet teologjike dhe diskriminuese të marrëveshjes Rama Meloni për refugjatët. Boshti lidhës i emisionit ishte e vërteta e thënë nga një prift italian i angazhuar për të drejtat e refugjatëve. Para të hedhura në det për rreth 800 milionë euro që do të harxhojë shteti italian për menaxhimin e flukseve të refugjatëve në Shqipëri. Për të kuptuar se kush po i bëhet urë qeverisë Meloni për të menaxhuar marrëdhëniet me publikun, më shumë se çështjen e refugjatëve, gazetarët e Rai 3 nisin të përshkruajnë bëmat e gjithditura dhe elementë të sapo dalë në sipërfaqe të qeverisë Rama dhe ndihmësve të tij. Emisioni i kushton një pjesë deklaratave të biznesmenit Begeti, i kërkuar nga drejtësia shqiptare dhe njëkohësisht fituesi një arbitrazhi ndërkombëtar përballë shtetit shqiptar, i cili për pehlivan lëqet e Edi Ramës i detyrohet tashmë atij një shumë prej 135 milion eurosh. Strategjia e Begetit, për cilën deklaron se do të kërkojnë ndihmën e autoriteteve gjyqësore italiane, është që paratë që shteti shqiptar nuk po ja jep ti marr, duke vënë dorë mbi shumën prej rreth 100 milion eurosh që shteti italian do t'i akordojë Shqipërisë për menaxhimin e refugjatëve. 135 milion euro të Italisë janë të mia, mbyll ai, duke harruar se në fakt ato miliona euro janë të popullit shqiptar, i cili për shkak të Edi Ramës mund të privohet nga një numër i konsiderueshëm shkollash dhe shërbimesh publike. Por nëse pretendimet e Begeti do t'i zgjidhë gjykata italiane dhe strukturat e arbitrazhit ndërkombëtar, ne shqiptarëve na mbetet të jetojmë edhe për pak kohë në thundrën e një qeverie që i ka zhbërë kufit midis institucioneve publike dhe organizatave mafioze. Ish prokurori antimafias italiane Francesco Mandoi, njerësh këshilltari Edi Ramës për disa kohë, pikërisht për luftën kundër krimit organizuar dhe mafias, theksoi me forcë disa herë se jo vetëm që emërimi i tij si këshilltar ka qenë thjesht propagandistik, pasi nuk është pyetur asnjëherë, por edhe se mafia shqiptare ka përfaqësues brenda institucioneve dhe është aftë të ndikojë qeverinë. Sikur të mos mjaftonin akuzat e Mandoit, gazetari i Reportit ju drejtua edhe prokurorit më të rëndësishëm të antimafias italiane, deri dje në kryet prokurorisë Catanzaro, si hetuesi Ndrangheta, sot në kryet prokurorisë Napolit për të luftuar Camorra Nicola Gratteri. Përveç se me gjas, prokurori më i fortë i antimafias europiane Gratteri është një personazh publik me reputacion të lartë, të cilit nuk ja bën syri tërë për t'ju kundërvën njerëzve të pushtetshëm në Itali kur vjen puna te legjislacioni dhe mjetet për të luftuar siç duhet mafian.
Pikërisht Grateri, pyetur për mafjen shqiptare, përsëriti për të panumër të herë faktin se mafja shqiptare është jetë e fuqishme në disa vende e dyta për nga fuqia pas Ndragetas, pikërisht sepse niset e fuqishme nga vendi vet i origjinës për shkak të institucioneve publike të kapura e të korruptuara. Pra mafja shqiptare ka një bazë të fuqishme sepse ka në xhep pushtetin politik, çka i mundson të operojë pa shqetësuar në Shqipëri, pastroj një pjesë të parave në sektorin imobiliar në vend dhe kësaj të konkurrojë fort me organizatat kriminale të Europës së mëtej. Sidoqoftë, rrisia e mirëfillte e misionit Report ishte hulumtimi i marrëdhënieve të sekretarit përgjithshëm të Këshillit të Ministrave dhe një prej njerëzve më të besuar të Edi Ramës, Angjëlla Gaçit, me nën tokën kriminale shqiptare. Sipas Reportit, Agaçit, dikur avokati antarëve të organizatave mafioze shqiptare në Itali, ishte i lidhur me një përfaqësues të të dyshim të Interpolit italian me punën në Shqipëri për disa vite, Fabrizio Lizi, fondacionin e cilit e kishte ndihmuar që të hynte në kontakt me një të dyshuar si narkotrafikant në Vlorë, të quajtur Artur Sheu, i cili i pas kështëdhuruar fondacionit të Lizit 30.000 metra katror plazh në Shqipëri. Artur Sheu, sipas investigimit Lindita Çelës, botuar në mars 2021, dyshohet fort jo vetëm si një prej narkotrafikantëve më të fuqishëm në Shqipëri, por edhe si një njeri i cili përmes mashtrimeve dhe korrupsionit ka arritur të përvetësojë Troje në zona me potenciale të mëdha turistike në Vlorë, duke shpronësuar pronarët e vërtetë atyre Trojeve. Sipas Report, pikërisht Agaçi ka qenë ndërlidhës i funksionarit të policisë italiane Lizi me narkotrafikantin shqiptar Shehu. I njëjti Agaçi është përfolur disa herë në Shqipëri si strëmbullar i skandalit korruptiv të incineratorëve, për të cilën është thirrur edhe nga SPAK-u, me sa duket Agaçi ka funksionin në një tavolantushe të kryeministrisë, dikush midis eminencës Gri dhe Monku Kaleshit, të punëve të pista të shefit të tij dhe të keqes son, të quajtur Edi Rama.